vend ndryshe është një nismë e bamirësie e cila është në shërbim të shoqërisë shqiptare duke ndihmuar njerëzit në nevojë për të dalë nga varfëria. Si edhe ka për qëllim të udhëheqë të rinj të japin kontributin e tyre për vepra të mira. Fundjavë ndryshe u themelua në 27 tetor 2015 nga Arber Hajdari, drejtuesi i fondacionit. Ai është 25 vjeç. Studion për drejtësi dhe njihet si një model për të rinjt. Fundjavë ndryshe tashmë është një histori suksesi në Shqipëri. Arbri koordinon gjithë aktivitetet e fondacionit. Ai prezanton fundjavë ndryshe në media dhe është imazhi i bamirësisë në Shqipëri. Ka ardhur koha në Shqipëri që ne duhet të heqim xhaketat, duhet t'i lejmë llafet e bukura dhe të dalim terren se ka njerëz që po vdesin për bukë. Fundjavë ndryshe ushtron veprimtarinë e saj në të gjithë Shqipërinë, ku në çdo vend ka koordinator dhe staf nga fondacioni. Ne vizitojmë familjet në nevojë, i verifikojmë dhe rastet e nevojave të tyre i regjistrojmë në bazën e të dhënave. Në anën tjetër, ne kontaktojmë me bizneset, kompanitë, shkollat, qytetarët dhe ja tregojmë atyre këto raste. Në këtë mënyrë, ne lidhim njerëzit e varfër dhe grupet të tjera të shoqërisë. Deri më tani ne kemi nënshkruar marrëveshje me spitalet më të mëdha në Shqipëri, kompani të rëndësishme, shkolla, studio ligjore dhe biznese, me qëllim që t'i sigurojmë familjeve në nevojë asistencë mjekësore falas. Ne i ndërtojmë atyre shtëpi të reja ose i rikonstruktojmë shtëpitë e tyre aktuale. I ndihmojmë për edukimin e fëmijëve me bursa, i ofrojmë konsulencë ligjore falas dhe ndërhyjmë që bizneset e caktuara t'i punësojnë. Kështu, ne e kemi shtrirë aktivitetin tonë në 5 fushat më të rëndësishme të shoqërisë: edukimi, shëndetësia, ndjekje ligjore, strehim dhe punësim. Në fushën e edukimit ne kemi organizuar trajnime edukative për fëmijët në nevojë. I mbledhim në qendrën tonë dhe mësues të ndryshëm japin mësime falas për ta. Kemi shpërndar bursa për nxënësit me nota shumë të mira që vijnë nga familje të varfra, si edhe kemi hapur disa ekspozita pikture për artistët tanë të vegjël. Varfëria është e shpërndar në të gjithë Shqipërinë dhe ne kemi parë që shumë fëmijë në nevojë kanë braktisur shkollën. Kjo sepse nuk ishin në gjendje të blinin librat dhe çantat e shkollës. Prandaj, çdo shtator ne organizojmë një fushatë. Dhuro një çantë shkolle. Për ne është e rëndësishme edhe gjendja emocionale e fëmijëve. Ndaj shumë shpesh organizojmë aktivitete argëtuese për ta. Këto projekte organizohen nga ekipi ynë, ndaj edhe fondacioni është duke përmbushur edhe një nga qëllimet e veta, fuqizimin e të rinjve. Fusha e shëndetësisë është më e ndjeshmja. Në Shqipëri ka shumë njerëz në nevojë të cilët janë të sëmurë dhe nuk janë vizituar asnjëherë në jetën e tyre tek një doktor. Kur ne i vizitojmë këto familje, mundohemi të bindim të shkojnë në spital dhe të kryejnë një check-up. Plotësojmë formularët për secilën nga familje dhe i sigurojmë gjithë shërbimet për të cilat kanë nevojë. Ndjekja ligjore. Mungesa e informacioneve është shkaku i shumë abuzimeve me njerëzit e varfër. Institucionet, kompanitë, bizneset dhe njerëzit e tjerë abuzojnë me njerëzit në nevojë për arsye se këta të fundit nuk kanë informacionet për çfarë ata meritojnë dhe i nevojitet. Ata punojnë pas sigurime shoqërore, nuk kanë asistencë dhe kanë shumë probleme me dokumentet e shtëpisë. Ne kemi ndërhyrë edhe në këtë fushë. Shumë nga vullnetarët tanë, të cilët kanë studiuar drejtësi, i ofrojnë shërbimet e tyre falas. Ne kemi arritur të zgjidhim shumë probleme, por kemi shumë punë për të bërë në të ardhmen. Njëkohësisht me këtë familje janë duke u ndërtuar edhe 4 të tjera. Strehimi është fusha më e rëndësishme e fundjavë ndryshe. Ne kemi parë shumë familje të cilat jetojnë në kushte të tmeshme. Në 3 vite ne kemi ndërtuar dhe restauruar 299 shtëpi për familjet në nevojë. Ato janë bërë nga puna vullnetare. Ne mendojmë se zgjidhja më e shpejtë për të zgjidhur problemet e varfërisë është punësimi.
jemi duke bashkëpunuar me bizneset në Shqipëri për të lidhur me njerëzit në nevojë, në mënyrë që t'i sigurojmë një punë për të qenë në gjendje të ushqejmë familjet e tyre. Deri tani ne kemi organizuar 1584 aktivitete, duke shkuar në më shumë se 21500 familje në nevojë në të gjithë Shqipërinë. Kemi shpërndarë 108.000 çanta me ushqime me peshë 15 kg. Vizitojmë vullnetarët tan 50 deri në 300 familje në të gjithë vendin çdo javë. Kemi ndërtuar 112 shtëpi të reja dhe restauruar 187 të tjera. Ne kemi shpërndarë 410 bursa për nxënësit e shkëlqyer dhe 7500 çanta shkollore për fëmijët në nevojë. Kemi organizuar 12 ndërhyrje kirurgjikale dhe 75 fushata për dhurimin e gjakut. Si edhe kemi shpërndarë rreth 20.000 libra për fëmijët në nevojë dhe bler 740 pajisje shtëpiake. Vetëm në qarkun e Tiranës ne kemi ndërtuar 66 shtëpi të reja dhe restauruar 52 të tjera. Kemi shpërndarë 3.000 tonë ushqime, si edhe mira elektroshtëpiake dhe mobilje. Në fokus të fondacionit kemi pasur edhe arsimin e fëmijëve në nevojë. Ku në qarkun e Tiranës kemi shpërndarë 300 bursa, restauruar një shkollë, si edhe kemi dhuruar 432 çanta shkolle dhe setet e nevojshme didaktike. Po ashtu, kemi realizuar 6 ndërhyrje kirurgjikale dhe 43 fushata gjaku. Fundjavë ndryshe ka sill ndryshim rrënjësor për të ardhmen e shumë njerëzve vulnerabël, por ne nuk jemi duke ndaluar, përkundrazi. Ne do të vazhdojmë punën me plane më të mëdha. Projekti më i madh që fundjavë ndryshe është duke punuar është qendra më e re e cila do të ndërtohet në 2 vitet e ardhshme. Qendra do të ketë një shkollë profesionale, qendër rehabilitimi për të varurit nga droga dhe magazinat ku do të mblidhen donacionet nga shoqëria. Ky është projekti më i rëndësishëm i fundjavë ndryshe sepse garanton asistencë fatgjatë për njerëzit në nevojë në të gjithë Shqipërinë. Si edhe do të jetë qendra më e madhe humanitare në Ballkanin Perëndimor. Ne jemi të vendosur të ndihmojmë sa më shumë njerëz të mundemi dhe të jemi gjithmonë pranë atyre që kanë nevojë për ne. Puna e fundjavë ndryshe është vlerësuar nga shumë njerëz dhe drejtuesi i saj, Arber Hajdari, ka marrë shumë çmime për punën e tij. Në 2015-ën, ai u dekorua personaliteti i vitit nga kryetari i Bashkisë Tiranë. Në 2016-ën, u vlerësua nga presidenti i Shqipërisë me dekoratën për merita të veçanta civile. Në të njëjtin vit, Asambleja e New York e vlerësoi për shërbimet humanitare. Në 2017-ën, Kisha e Jezu Krishtit e Shenjtorëve të Ditëve të Mëvonshme e vlerësoi me çmimin vlerat familjare. Në 2018-ën, Departamenti i Shtetit Amerikan e dekoroi për vullnetarizmin dhe veprimin qytetar. Arbri u vlerësua me dekoratën më të lartë të Shqipërisë në 2018-ën, dekorata e Nën Terezës nga presidenti i vendit. Këtë vit, ju dha çmimi i parë në konkursin Pse dal vullnetar nga ambasadori i BE-s në Tiranë, Luigi Soreka.